Prania e kreut të agjensisë mbi kryqëzimin policore Ardi Veliu në Komisionin e Sigurisë Kombëtare, i cili duhet të raportonte për punën e strukturës së tij, nxiti opozitën për debat dhe nuk munguan përplasjet. Akuza pati nga deputeti Flamur Noka, i cili kishte akuza personalisht për Veliun, që gjatë fushatës ka udhëtuar disa herë në Sarand. A u përfshit ju në fushatën personalisht dhe personat e institucionit tuaj në fushatën politike të zgjedhjeve lokale? Jeni parë shpesh në zonën e Sarandës, Delbinës dhe në qakun e Vlorës në fushat. Por përgjigja e Veliut ishte me njëhershme, si pas ti vizitat kanë qenë familjare. Jam i depolitizuar, po është e vërtet që unë do vetë të vizitoj në nëntime në shtëpi, në fshat. Në Vlorë kam jetuar 15 vjetë, kam me mira, miqë dhe shok. Në Saran dhe në Delvin kam gjithë rjetin tim familjar, miqësor dhe unë besu se kam ndaluar që 25 ditë nuk duhet të shkoj për vizit. Debati vjoj më tej kur Noka përmendi se në mat forcat operacionale kanë shpërndar para për fushat që më pas nuk janë marrë masa. Në mat ka një denoncim operacionalia e policisë, në mos ka qenë dhe operacionale juaj, duke shpërndar para për blerje vote. Në klosë, eksaktësisht. Në qoftë se policia e shtetit ka marrë një kallëzim për një veprimtari ashtu siç ju pretendoni, duhet ta kishte përcjell në zbatim të ligjit ankesën apo kallëzimin pranë nesh për të bërë një hetim të thelluar. Politizimi i policisë ishte shqetësim edhe për deputetin socialist Paulin Sterkaj. Policia është përdor pafundësisht. Nuk flas për këtë zgjedhje, por tendencat e çdo kandidati për deputet, qoftë i majtë, qoftë i djathtë, qoftë ja ty në që drejtojnë struktura politike të majta, djathva, qendrës, kanë tendencë me pas policin të posedume në fushën politike. Ndër të tjera, Veliu foli edhe për vettingun në polici, duke nënvizuar se brenda vitit 2025 pritet që ky proces të përfundojë në vlerësim kalimtar, për t'i lënë vendin vlerësimit periodik të drejtuesve kryesor të policisë së shtetit.